Cili është qëndrimi i parti i Urës së Dritana Abazovicit? Ne kemi parë që ka pasur kritika edhe nga bashkësia ndërkombëtare edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës sa i përket këtyre ndryshimeve. Ndërkohë që deri tani Dritana Abazovic ishte personi pro-europian, pro-perëndimor, që kërkonte standarde, çfarë po ndodh me atë dhe partinë Ura? Po, deklarativisht ose pra politika e lëvizjes qytetare Ura është një pra lëvizje qytetare pro-evropiane, e cila deklarohet për qoftë për bashkimin evropian, qoftë për për integrim euroatlantike dhe për atë pra NATO, Malizi për momentin është e dini që është antar i NATO-s, por nga ana tjetër politika që ka ndjekur kjo forcë politike duke u bërë pjesë me partitë që janë në një farë mënyrë janë kundër pavarësisë së Malit të Zi, sigurisht që flet për diçka tjetër ose pra flet për nuk po them një politikë anti-evropiane në mënyrë të hapur, por këto hapa tregojnë pra që partia e Ura, pra e Dritana Abazovicit nuk po ecën në drejtimin e integrimeve evropiane. Duhet kemi parasysh edhe disa fakte të tjera se me njëherë pas dëndimit të ditës së hënë, është anulluar, pra ka qenë parashikuar që të mbahet sot dhe nesër, të mbahet një mbledhje, një takim i këshillit parlamentar të bashkimit evropian për stabilizim e asocim ndërmjet pra bashkimit evropian mm-hmm. Malit të Zi, ndërkohë që kryesusi i këtij këshilli ka njoftuar pra që është anulluar pikërisht për këtë shkak, sepse edhe një ndër arsyet kryesore ka qenë që shumica parlamentare nuk i ka marrë parasysh sugjerimet apo rekomandimet e Komisionit të Venecias dhe këto ndryshimet që janë bërë ditën e hënë të ligjit të presidentit bien ndesh me qoftë me procesin e integrimeve europiane të Malit të Zi, po qoftë edhe me kushtetutën e Malit të Zi. Nga ana tjetër duhet të them që kemi edhe një paralajmërim për momentin, po më tepër nga partitë opozitare dhe do të shohim se sa ishte vërtet, po edhe nga disa analistë që pritet që Mali i Zi të bashkohet nismes Ballkani i hapur. Kjo për momentin është vetëm një paralajmërim dhe është në kuadrin e nuk po që i thashe themeve, por pra thjesht një paralajmërimeve apo parashikimeve dhe duhet kemi parasysh edhe një fakt tjetër që para disa ditësh Ministria për Integrim Evropiane, e cila vjen nga lëvizja qytetare Ura, ka dhënë dorëheqje pikërisht për shkak të faktit sepse në një analizë që ka bërë Ministria saj, ata janë deklaruar kundër hyrjes Malit të Zi në Ballkanin e Hapur dhe kjo ka qenë pavarësisht që nuk është thënë pra që kjo ka qenë arsyeja kryesore që ajo ka dhënë dorëheqje, por në mënyrë të tërthorë është lënë të kuptohet që kjo është ka qenë arsyeja kryesore që ajo ka dhënë dorëheqje jo vetëm si ministre, por ka dhënë dorëheqje edhe nga lëvizja qytetare Ura, ku ajo ka qenë pra në qytet.